Ndërkohë vjen ky top brenda zonës, Sheaj me këtë goditje kërkon penallti, nuk është asgjë për Olsi Zokolin. Radović. Alban, shikosh reagimet e dy trajnerëve, t'japin përshtypjen se Flamurtari po fiton 3 apo 4-0. Një trajner si Mezani që vetëm vazhdon të inkurajojë të tjetë dhe Cungu që është i pakënaqur pothuajse me të gjithë, ka patur një moment, është kthyer në vendin e tij, ka përplasur një shishe uji, është ngritur sërish, vazhdon dhe është shumë i nervozuar. 2 minuta 29 në Vlorë, shohim një tjetër momentin e mëparshëm shansit që pati Sheaj. Ka qenë gjithçka përpara syve të kryesorit. E shohim një herë tjetër ndoshta të përsëritur këtë moment nga një tjetër kamera, një tjetër